Jo, në Shqimit është. Jo, vallahi. Nuk... Shqini martu, jo? Me mësit. Vejtë mira, vjena që pish. Po, vallahi. Mirë një herë nuk na erdhë, po, thoj, mamu, na e kemi vendu që shto. Jemi pre emisioni 05, pyta që kam për sot, për çka e kështë këtë kohën? Po, kohën e këshëm këty, mrapa, jo për mrapa, se o kohën mandë regull, ma ka pas në dherë, në gjithë kohë, s'ka në dherim, s'ka kur gjo heqë. Pse po e thukë qa? Pse po e thomë, se po shijet. Kush nuk po të respektan, kush nuk po në dherën? Po, ja, kërkush heqë, vëlla, heqë, kërkush. A ki fami? Kom. Ni pambesa. Krejt i kom. A po të respektojnë ata? Po, ilhamdurillah. Vëlla, në ma shumë napin gojnë. Ma shumë napin gojnë. A ka qenë kjo gjithë morë? Jus, për para? Po. Ja, për para, na i këna ngu. Ska ngu. Ty s'ka ngu kërkush heqë ma herë, ta? Ja, ve gjyshe, ose baba prindin e herë t'ka ngu, dhe ty, po vësaj? Ka ngu, po na ma shumë i këna ngu ata. Okej. Okay. Respekt. Po për ju, e zonjë? Po për mua, dhe që ashtu njojt, valoj, për para ka pos ma respekt. Që ta shohu për respekti, prindit si dujnë. Qa me ndonë, për qëfar arsye erdhëm derin këtë pikë? Drejt me thonë nuk e dija më mirë, së më vjenë që shtu të kur të një situatë ndryshme për prindin se po të rritaj. Dhe rëmë të që ka me ndonë, që ka ndikoj që me hupë respektit, a qojmë shtu? Nga i mëtë vjetërve. Po, mënimi jam është që i këna bon pasu një shumë. Dhe me thonë prejtë mira, va? Prejtë mira, vjena që pish. Po, vëllë. Dërsa, po thu që nëse nuk i këshumë pas këtu kushte këtë lokë, se do ishte më ndryshe? Ma ndryshe shumë, si shumë më varë, për shemull pej babes ose pej, e që tash nuk më varë, tas gruja pej burë, tas burë pej gruës. Me këta ta kuptojmë që nëse ti më bësh vetë për vete, nuk do të respektosh tjetërin? Ja, ja, do të me respektu, po ata s'të respektojnë ty e. Se ti i respektojnë, po ata s'të respektojnë. Po nuk është pa tjetër me më varë për shemull prej dikujna për me respektu, po besoj. Valohen, Kocudit. Kocudit. A ke po veç për... Nëse i jep, donë. Nëse si jep, nuk donë. Po thu që veç me pare. Veç me pare. A ki një mesaj për i njën tonë? Unë e kisha pas një mesaj për i njën tonë që në të respektojnë babë e nonë, edhe në të respektojnë, jo veç babë e nonë, por në të respektojnë kojshinë në gjithë. Zullin, po jo? A keni një mesaj për i? Po, valla, po, type, në të respektojnë babën e nanën, se i ka rritë e kanë hukë tritë për ta, edhe në fund funit, mës mi avdit, vlerën është shumë keqë. Po, duhet, se edhe ata vinë kuhtu në herë. Një herë i ri, nuk ishkon me një asë me nanë ma largë, po, kur të vinë kuhtu, atëherë e besojnë. Duhet mi respektu prindit, duhet, nuk bënë mi arru kur. Edhe për lidhjet e sotme, si po ishe një? O besa jo i keni kalu këtë gogja kohë, kështu që sot si e shene? Si po funksionoj? Vallaj, së më pëlqen hiqë. Së pëlqen hiqë? Ja, hiqë së më pëlqen. Për para akon, për shambull, jenë martu, po akon manërë. Sot nuk është aje e përpashme. Sot që aty martuën, mas një mujt ndahen, s'ka kur farë respekti burin me gru si për para. Pse me ndahen? Pse, për, e përmene edhe përgjët, onë varë, tash nuk varët gruja pëj burët, se punon vetë, e ka rogën në vetë, glenë shka të donë. Edhe... Për këtë arsye edhe qiftet po kanë probleme. Po. Zonë, po të ja pajtu është me bashkurtin? Valoj drejt me të thonë, pajtuna dhe s'pajtuna. Ajde, ku s'pajtu është? Po, qërë tash, për pora o konë... Pa dhe gruja jo të s'po pajtuën me ty, ajde po. për pora o konë ma ndryshë, abo që tash ti, okej, okay, mirë është, e kanë maliri e sen, abo do të me ngu ka i herë dhe prindin, po du me thonë, a pajtut me qatë familje kur ta merë, apo jua. E, në kry dë veti, kur të punën një herë në fillimi duket mirë, po tani, me gabime i em krejtë. Skon njerëzi pa gabime, gabojnë, po për që ati gabimi të duhet më mësuen. E, do sen i bujnë kry dë veti, martohen, që martohen, lojnë thmi, që kjo është shumë keqë. Po mjetë e juaj? E përpara nuk jënë kanë që shto. A ju kanë drejt me të thonë, i ma dhe e ka të hujen, se na jetëm jashtë. Okay.
i dyti e ka tonin shqiptare. Ky vogli ma ka të arabijës se veti fol 5 vakt në namaz e... Do me thonë, jam të të ma shumë jo shqiptare se shqiptare. Për qashtu, a më të traditat nuk i hu? Një unë i bile që vasë ka marrë shqiptare. Po, i dyti ma ka marrë. Edhe qika shqiptare. I kom 3 djemi një qikë hasretit, edhe qika ma ka marrë. Tunin a bak, ky vogli që i pol 5 vakt e ka marrë të arabijës. Është e drejtë gjithë se cilët, por unë po du mjë pyt juve. Qysh reagut jo kure kuptu në fillem, ose kure prezentoj dashurën djali? Qashtët me venë e ki, mirë një herë nuk na erdhë, po thaj mamu, na e kemi vendus që shto, e tash kur ta vendus, thashtë e ditë që shimi martu e feju me babën tanë para zdisa vite, tha ja ku mo nuk është, tash e ngonë zemrën, që ta donë zemra? A ky dyti po, ky ka shku me ullë tonë që kemi thonën edhe burri. Okej, okay. E tha që më por ka qenë ndryshe, ndërsa sët që shta e nga në zemrën. Qapë në kuptan kja, po besej që edhe ju dujen i dosht? Ju, nësë qemi dosht. Ju, vallahin. Nuk... Shini martu, jo? Me mësit, une ju më konë për para në Hamburg të dojtë në Gjermani. Kjo pasko atëherë ushtar, e tani një mi gjitina më ka thonë Hamburg aty, e mi ka thonë dojës qëke e ki këto, thot që këtë mund, së mos ma hutë se e kam një djollë vlavit. E kjo pasko ushtar, po, me pësit. Edhe, o pajtut kërë po njën i tjetërin, apo më tregoni atë njënjat e pora, emocionet e pora, që shka? Më vi që më shku e këmë po që aty, edhe në më shku në shpi, jo. Jo na shku në shpi, tani atë përqej në unë amë veti. A i në unë e ka po ma mirë, unë e vi që këmë po kështu pislarit. Po thu në unë me marë, thash për marë hatërë hëtë edhe e mora. Pa e po përse që i knoqër? Po i knoqër po. Okay, atër o konë më ndryshe. Do me thonë, nuk po mduke një general shumë e vjetër jo. Falimderit, do vjetë kemi po vëllëj në në herë jam gjyre. A zëjtë, s'po përse që i kemi? Ja, tjetër vjetë e marë të nëzinë, gjatë e 5. Po. Është dikon një 15 vjetë ma pak po dukeni. Po. Si njeni jo, me mushën? A njeni me 4 vjetë së i keni, apo më 3? Po ta shune vetën, shune shohë, dikush kur të mëshe muë, atërë më lërësën së vjetë i kam, shune vjetë. Po zonë jo? Po shë zotin nuk ja jef këti kërkush në aeroplan, ka jardhëm të nej për Kosovë, u hënë që me një dy shqiptarë për zërinit, më zgabufësha, tha valoj të kisha dhonë një 50-52. Po shë zotin, po. Pse? Pse ke munu vejtën korre, që ke munu korre? Ja, grujat mund, edhe grujat nuk plak. Po, kërë ose dhe kur të plak në është? A, gruja, kur të plak, atërë më zvetë për ty. Okej, në regullë. Prej ku gënë ardhë? Në e në ardhë, pej Gjermonisë. Pej Gjermonisë, për Hamburg, që e përmanë? Jo, në Hamburg. Në rrinë dojë. Unë në rrinë. Në rrinë me granicë me Zvicër. Konstancë, granicë me Zvicër. 20 km. Okej, në regullë. E këne me ndunë të njëherë me okëti për gjithmonë, në Kosovë? Po. Po, veç për pas unë e sa dalë, se unë i kam 57 vjetë. 8 vjetë, dhe më donë, jene andej. Po. Ja, unë e vikë këtu. Smive jatë ku mba me dhije, shpiri. Tash më të matën e kur të vikë këtu, në penzije marë edhe këtu benzin, edhe rri këtu, vishë në gjartë muj, rri këtu, një dy muj shkë. Qartë të dishë. Në thonë, tipë e kim plan me morë dy penzione. Jo, për këtë penzion që ka e marë këtu unë i javapë, e shpërndoj. E shpërndoj? Qitë për nëzitë që ta marë këtu, në shpërndoj. E mirë, ja për më bëllqanë. Ja. Falemderit shumë, nga si që të akuma dhe juraj për shumë të kanë shumë. Falemderit, gjithë të mirë.